për pjesëmarrjet tuaja në këtë mbledhje të kryesisë politike të Partisë Lirisë, edhe pse jemi në kulmin e sezonit të por natyrisht edhe vetë sezoni ka problemet e veta që ju ndjeni dhe i kuptoni kudo në gjithë Shqipërinë, për arsye se kosto e tesës në vendin tonë, në vendin qytetërisht më të pasur me resurse natyrore, por më të varfër të rajonit, vazhdon të rritet çdo ditë. Sepse çmimet e ushqimeve të shportës, pra produktet bazike të konsumit dhe jo vetëm, janë shumë të larta krahasuar me fqinjet, por edhe me vendet e Bashkimit Evropian. Ndërkohë që pagat në vendin tonë janë disa herë më të ulta, ndërsa pensionet ju e dini në nivel mizerabël. Gjysma e Kosovës, 1/3 e Malit të Zi. Rritja e përditshme e abuzimeve të çmimeve po godet fort, sidomos dhe po asgjëson shtresën e mesme në vendin tonë. Përfshirë edhe mësuesit, mjekët, infermierët e kështu me radhë. Mjafton krahasimi me Maqedoninë e Veriut fqinje për të kuptuar se si një qeveri e përgjeshme dhe patriotike në Shkup ndërhyn dhe merr masa efektive për të përmirësuar mirëqenien e qytetarëve të saj dhe se si një qeveri e papërgjeshme dhe antikombëtare si e Ramovicit e ka fokusin vetëm tek korrupsioni skizofrenik dhe jo tek qytetarët. Paga mesatare bruto në Shqipëri është 709 euro në muaj, ndërsa Maqedoninë e Veriut është gati 1000 euro në muaj. Por edhe pse niveli pagës mesatare bruto tek ne është 1.4 herë më i vogël, niveli çmimeve është shumë herë më i lartë. Shqipëria renditet e para në vendet e rajonit për sa i përket nivelit të çmimeve krahasuar me mesatarin e çmimeve të vendeve evropiane. Në vitin 2023, Shqipëria kishte nivelin e çmimeve të ushqimeve sa 91% e mesatarës vendeve evropiane, ndërkohë që Maqedonia e Veriut sa 68% e vendeve evropiane. Shqipëria ka nivelin më të lartë të çmimeve të ushqimeve, sidomos për vajin, bukën, mishin, peshkun, në produktet e qumshit dhe vezët. Madje për çmimin e vajit, produktet bulimit dhe vezëve, Shqipëria ka nivelin më të lartë edhe se mesatarja e vendeve evropiane. Niveli i çmimit të vajit në Shqipëri në vitin 2023 është sa 108.4% e mesatarës evropiane, i vezve 120.7% mesatarës europiane, ndërsa i bulmetit 21% më i lartë se mesatarja e vëndeve europiane. Pra, në vëndin më të varfër të rajonit, shqiptarë shpenzojnë më shumë për të ushqyer dhe mbjetuar, dhe kjo është arsye pse shumica shqiptarëve e kanë pa mundur të grumullojnë kushtime për të përballuar pushime normale, verore, ndaj dhe i shikoni ju ato shezlonit që janë boshë. Ky është shkaku kryesor pse kapaciteti turistik në vend ka rënë nga 50 ka rënë në 70%. Ndërkohë që kompanitë më dha turistike njëra pas tjetrës janë larguar nga Shqipëria. Me thellimin e varfërisë vit pas viti, të dhënat e sondazhit 2023 të publikuara nga Këshilli i Bashkëpunimit Rajonal të Ballkanit Perëndimor, sipas cilës 60% e popullsisë nuk bënin dot një javë pushime, pasi mungonin paratë, pritet të jetë përkeqësuar edhe shumë më tepër këtë vit. Dëshmi e qartë për këtë, siç mund ta keni vënë në ju dhe shikojnë gjithë shqiptarët, nga Veriu në jug janë hotelet, janë shezlonget, janë çadrat që kanë qenë me çerek apo maksimumi 40-50% të kapacitetit të tyre nga qershori deri më sot. Kjo është një goditje shumë e rëndë për ekonominë e vendit, e sidomos për ekonominë familjare, për gjithë ata shqiptarë që kanë investuar mundin dhe gjakun e tyre, sidomos në migracion, në turizëm dhe agroturizëm. Nga Alpet shqiptare e deri në Ksamil, sot vështirë gjeshin si për marrës në fushën e turizmit që të shprehet i kënaqur me të ardhurat krahasuar me një vit më parë, dhe kjo referuar gjithmonë numrit të ulë të turistëve. Shkaku i parë dhe më kryesor është varfrimi të iskashëm i shqiptarëve. Janë pagat e ulta, janë çmimet në stratosferë, pa llogaritur shpenzimet vjetore për shëndetësinë falas para 11 viteve që janë bërë të papërballueshme. Pa folur për pensionistët që me pensionet mizerabel që marrin gjysma e masës që marrin pensionistët të Kosovë dhe 1/3 asaj që marrin pensionistët të Malzi, pra pensionisti shqiptar në Tuzë edhe në Ulqin merë 3 herë më shumë se pensionisti shqiptar në Velipoj edhe në
Bajz apo në Koplik. Përkundër kësaj panorame dramatike që të gjithë shqiptarët e ndjejnë, e prekin dhe shohin çdo ditë, Ramovici në mënyrë më të turpshme dhe mashtruese të mundshme na shet për turist pasagjerë deri në të portit Durrësit, të Vlorës, Sarandës dhe gjithë ata që shkojnë drejt Tropojës, si puna ime, për shumë, apo Prevallës, që zgjedhin kufirin me Kosovën si rrugën më të shkurtër, por që në pikën e kalimit kufitar regjistrojnë hyrjes turistë. Sepse unë kam qenë 3-4 herë në Kosovë me gjithë Ponarin dhe Ponarët dhe gjithë ekipin. E mua më kanë regjistruar si turist e ku kam hyrë për në Tropojë, e ku kam dalë për në Krum, e ku kam ardhur për në Kukës, e kupton? Sa Ponari, 1.000, 2.000, sa janë Vatnika, sa janë ndë nga Curra, sa janë ndë nga Dobërdoli, sa janë ndë nga... A janë gjithë turistë ato. 100, 200.000 janë vetëm tropajan turista, që shkojnë e vinë se s'ka nga të shkojnë, e kupton? Po, tani, në këtë betej me mafjan ndërkombëtare dhe Ramovicin si një regjent të kësaj mafje, partia jonë ka i përgjësi shumë madhe, edhe ne jemi sot tu për të përmirësuar më tej organizimin tonë, i cili është një target i kësaj mafje, që është që da diskutojmë edhe në vazhdimësi, edhe do të marim masat përkaset i përgjëme njëherë, se ne nuk kemi me këto parimet simetrike, proporcionale. Kur jemi me drejtën, ne ecim me parime asimetrike, kemi parimet e popullit. Nuk kemi parimet një me një, e kemi një me një qitë. Por doja të thosha që për e një kohë gjatë, kjo forcë politike, si forcë e veçantë, si forcë patriotike, abdetare, ka qenë target i mafjes ndërkombëtare, e cila ka caktuar njëri dënuar në burgjet e Europës si Ramovici. Dhe që ja kam fshirë emrin nga regjistrat e burgjet e Europës. Për ta përdorur kundër Shqipërisë, kundër Kosovës, për këto plane që i shohim dhe sot. Edhe prej disa muaj, si që kam thënë, për mes dumdumanit, kësa i fëllisire të papar, këti lumi të jashtëzakonshëm, që do përgjigjet para popullit shqiptar, si që është, kanë kap peng një grup të caktuar brënda kësa e force politike, duke i shtrydhu, duke i për në mënyrë më kriminale, të zhbërë dhe paralizuar këtë forcë politike dhe qëllimet e saj që janë shumë të larta, patriotike dhe mbarkombëtare. Nuk du të hynë detaje, se do flasë më pas, po gjëja më e pak si lëgarim. Gjëja më e rëndë që ka ndodhur sot, ju kërkoj falje, juve dhe gjithë shqiptarëve, është se çuditërisht, prej kohë të caktuar, kishim probleme me organizimin e këtu, e kupto? Se kam problem të madh që i lirë metat merë me gjirat voglat, mos dalin popull, mos shkojnë Tropojt, mos shkojnë Fjert, mos shkojnë Roskoves, mos shkojnë Berat, mos shkojnë etj. Si gjithë shqiptarët etj. Po të meret me vogëlsira me gjëra një lirë metës për pozicionin që ka edhe pra të votbesim që ka. Edhe, më falni, se s'më del tani këtu, me fundit ishte që prej disa kosh kishte probleme për të pagu pagat e njerëzve që punoj në selinë e partisë lirisë. E përfundimisht ne autorizohen dhe autorizohen një person të sektuar, zotin Ponari, ku e zotin Ponari? Respekte. Që të bëjë këto veprimet, edhe si një njohës i këtyre fusha për shkak të menaxhimin të fusha. Edhe i vetët e një bank, se s'po të themi emrin e bankës,
para që të autorizimin, vullën këto. Ok, ata sillen korrekt. Vetët e banga tjetër, sot, mëngjes, i përgjigje zonjat e sportelli, në një mënyrë korrekte. Kur mbi këtë zonjë, del një super zonjë. Dhe i thot, ka jeti i thot, unë jam thot, përfaqësuesi i Partisë Lirisë, i autorizuar me vullë me këto, për të bërë veprime në emër të Partisë Lirisë, për shkak të llogarive rrjedhës që ka kjo parti me bankën tuaj. Çaj e ti, thot, këtu do të vi presidenti Partisë Lirisë, thot. Jo do të vi presidenti, thot. Po presidenti do të vi masi të shkoj në gjykatë. E masi me që keni bërë ndryshime statut, ajo e dinte që keni bërë ndryshime statut, ne kupton, ishte shumë e informuar. Masi të shkoj në gjykatë, masi të marrë vërtetim nga gjykata, që është presidenti Partisë Lirisë, të shkoj edhe të notari, bilet shkoj edhe në Lundër, që anët e kanë arkivat ata, ku di unë. Pastaj thot vija i këtu, thot. Nese, Petri du të rgu, tropa janë shumë tolerant, okay, mirë bëri, e përgëzoj për mbajtjen. E erdi më tha mu, ore, këshu këshu më tha, më vajta tjetë, më tha, vi presidenti Partisë Lirisë për logaritë e partisë, me vullën e partisë e të tjerë. Okej. Okay. Se nuk du të themim në bankë, se më kam njëri pa përgjeshëm, se mund të falimentoja të bankë për 24 orë. Duke bërthire gjithë shqiptarve të të reqin kursimet që kanë investimin nga e bankë, dhe nga çdo bankë. Ta falimentoj më kështë e sudën. Për nuk jam pa përgjeshëm. Që se kësha numërin, edhe mora, shije, o, zoti president, tha i tha, këna i si e madhe, tha, pas ka që kohet gjatë, tha, gjëmë të, o, e ki, thash, ti e di që jam president, unë, thash, i Partisë Lirisë, po, tha, e di, po, se shkej drejtoreshti, ati, thash, unë, që nuk e di që unë jam president i Partisë Lirisë, se di, thash, po, se kërkon ajo që të vi unë për të qënde banga, për të firmosur, për të pagu pagat e punojnësve të Partisë Lirisë, e këshu më radhë. Më vjen keq, thash, si mund vish ti këtu, thash, pun këti këtu, thash. Jo, thash, ka kërku kështu, thash, unë jam gati nesër, me qenë Tiranë ti, më thuj, të vi me gjithë personin që kam mund të autorizuar, thash, takohemi, të vi dhe ajo, thash, se kjo gjithë nga ka ndonë në i bankë tjetër, me përna. Bankë në këtyre kam privatizu, unë kam që kërëministër, në mënyrë më transparente, më ndeshme. Jo, më thamu e kjo është një gjë e çuditshme, po kuptoj çfarë ndodh. Jo, vetëm kaq, thash, po ajo punonjësia ju i ka thonë që presidenti do të shkojë në Lundër, ku kanë arkivat, kanë arkivat bankat, ku diun se si di këto gjëra. Shkoj edhe në Lundër, thashë, kam problem, thashë. Po kjo, thashë, nuk është normal. Nëse, ai mas 2-3 orësh, me thënë drejtën, dërgoj një përgjigje, në mesaj, sa më vjen keq për incident që ka ndodhë, tha, personi që ju keni autorizuar, tha, në çdo kohë, nga ora 10:30 nesër, është mirë pritur që të i zgjidhim këto probleme e tjera. Unë jam detyruar të them juve, të ja them gjithëve, pa ekspozuar bankën, se nuk duhet të dëmtoj asnjë bankë në Shqipëri. Sigurisht qofse drejtori do marrë qendrim tjetër, unë do i bëj thirrje gjithë shqiptarëve të largonin pursimet e tyre, investimet e tyre nga kjo lloj banke, se është bankë që ka falimentuar, se derisa nuk i përgjigjet Partisë Lirisë për llogaritë që ka Partia Lirisë atje. Si do i përgjigjë qytetari zakonshëm, qofse kjo bank nuk jef i lirmetëm president, apo jo, si do njoj dhe anakon, si qytetari, apo jo. Jo. Ku është zoti Faik, ashtu, apo është në online, se është në plash, po. Se i lirmeta ka pas një kundër kandidat, që është Faik Bash, apo jo. Kë njef kjo president, kjo drejtoresha? Njef klysht e dumdumanit, të Ramovicit, Kënjef, në emër të kujt i bëhet kjo blokad, një partije parlamentare, partija tretë parlamentare. Po ja dhe e blokuan ato llogaritë Partisë Lirisë, do blokojnë Partinë Lirisë, i lirmetëm? Do fshejnë aferën më të zezë, që nga kriteti shqiptar aferën e dhe, të Lulzim Bashës dhe Diramës,
Apo ti e di? E fshin dot ata? A? E fshin dot shkrimin e 28 prillit. Po emailin e 27 prillit. E fshin dot. A? Kjo qenie e pështirë që ka marrë peng njerëz Partinë e Lirisë me korrupsionin e tyre për të përdorur për të ekzekutuar pluralizmin politik në Shqipëri. Ne kemi parimet e Bajotopullit. Kaq, ta din mirë ata. Se cilat ishin parimet e Bajotopullit, të lexojnë histori, se nuk do të ta shpjegoj unë. Mo të di. E qartë? Së më duke shumë i qartë, më duke shumë i butë. Po, kështu që u afash të gjë për të kuptuar se ku ka arritur mafia ndërkombëtare dhe lokale në përpjekjet e saj për të bllokuar, paralizuar Partinë e Lirisë. As kanë shansë ata. Ka 100 skema para tyre, është 100 hapa para tyre. Ata ne kanë hedhur se kishin korruptu njerëzit tanë më të afërt, kishin blerë njerëzit tanë më të afërt, kishin zbuluar dobësitë e tyre, por tani betejë është ballore. Është e pamëshirshme. Ne kemi parimet e Bajotopullit. Kaq po ju them. Doni ti provoni, kur doni, që sot, që tani. S'kemi asnjë shqetësim. Por ne nuk kemi ngarë për të qenë euroatlantik. Detyrimet me euroatlantik ka mbaruar Ilir Meta, që kur ka fut NATO në programin e Partisë Socialiste që kishte marksizmin, që ishte 24 vjeç, apo jo? Edhe që kur ka firmosur këtu me Colin Powellin kartën e Adriatikut, i ka mbaruar atë punë. Tani ka sovranitetin. Ka patriotizmin. Edhe kush do të provoj fuqinë e patriotëve, të misionarëve, kur të doj, tani, jo nesër, jo pasaj. Kështu që ti, Ramovic, ti fëllësira e kombit shqiptar, ti që bërë dobjë loj, bashkë me atë fëllësirën tjetër, me detin, ti që çdo ditë i ngul thika Kosovës, ta di shmirë, se ato laraskat e ish lësis nuk të shpëtojnë do ty. Edhe shumë shpet do të përgjigjesh. Ti dhe gjithë enturazhit për gjithë shërbimet armisore që bënin dhe këti kombi, dhe këti vëndi. Në Shqipëri është një gare madhe për të shqitu si parti euroatlantike. O, s'kemi asnjë problem, gjitha ato parti. Ne jemi parti patriotike. Kjo është baza. Kjo është themelin. Ne luftojmë për parimet, për vlerat, për moralin e gjyqësve tanë. Që s'kishte shtet. E për një fjalë shkoni luftoni në Vlorë. Që s'kishin pensione. E për një fjalë lini familjet, lini çdo gjë, pasurinë. E luftoni për Shqipërinë. Ne nuk kemi parimet e tuaja. Fëllisir. Dhe ato toka që morën gjipe e që ke marrë gjithë Shqiprin, nuk e për të gëzu asë ti dhe asë kusht tjetër. Shqipria do tjetë e shqiptarve bez pas bezi. Ka që kisha për sot, pas taj flasim pra bashkë, mos kime rakë, e di veti.